în bizotronte. Si pu e duket një maj krasuar me vitet e kaluara? Bëllë mirë. Për ma mirë lëdhësh, mirë o shumë. Shola jem të lunë, të në qejmë gjithë shështu. Qaqë. Me kë keni dalju sot për me festu? Unë e për këtë qyqen. Me shoqe, po a ju duket se ka pas gjallëri më shumë vitet e kaluara apo tash? Nuk i mdollë qaqë fort mëtra, unë i mdollë ka tunë vatje, bijesh ka vej, sot i mdollë qëtu. Si është festu atja, është ma mirë me festu në përbjeshk? Ma mirë, a shumë mirë, shumë i lumë të latje, gjenë, mirë o shumë, mirë o shumë valohi, ma mirë lëdhësh.